Me ditarin sërish në Shqipëri, ku këthimi e emigrantve për pushime në vendlindje tashmë është ndruar vitet e fundit në një fest jo vetëm për familjet e tyre, por dhe për komunitetin. Disa prej emigrantve sjellin me vete dhe pjesë të punës dhe krimtarisë të tyre në emigracion. Ndërkohë, në vendlindjen e tyre, strukturat vendore po bëjnë përpjekje maksimale për të mbështetur emigrantët me shërbime të shpejta. Korrespondenti ynë Pëllum Psula përgatiti reportazhin që do të transmetojmë tani. Nikolin Dusha është një nga emigrantët e shumë të kthyer në vendlindje për pushimet verore. 12 vjet më para i emigroi në Angli, ku punoi dhe njohë gruan e tij Joyn, një angleze që ka për pasion ngjyrat e pikturën. Përveç pushimeve verore, ata kanë ardhur në Shkodër edhe për të hapur një ekspozitë pikture në Galerinë Iris të qytetit. Kam gati 12 vjet në Angli, kam ardhur për me gruan, domethënë, për me hap një ekspozitë, se është kënaqësi me hap një ekspozitë në vendin tonë Shkodër, të njerëzit tonë. Për më shumë se një edhe shumë emocione, na ishte një kënaqësi për ne, për që na u dha mundësia për me hapë një ekspozitë për popullin shkodran. Joy, një piktore re angleze që i pëlqen ngjyrat, thotë se i ka bërë përshtypje atmosfera gazmore e qytetit të Shkodrës, vendlindjes së bashkëshortit të saj. Ajo ndjehet e lirshme mes piktorëve dhe qytetarëve të Shkodrës që kanë ardhur për të parë ekspozitën me pikturat e saj. Shkodra më ka hyrë në zemër. Feel, kur i kam pa, kur i kam takuar njerëzit, edhe e kam pasur shumë qejf me ardhur këtu. Me hap një ekspozit për me taku më shumë njerëz edhe për qefç. Më në pëlqen shumë me përdor shumë gjera. Edhe ja me men, po që kam rranë në zemër. Këthimi e emigrantve për pushime në vendlindje kanë nxitur strukturat vendore për një shërbim më të mirë ndaj tyre. Kështu në komunën e Daqit, prej ku pas vitit 1990, emigroi thuajse gjysma e banorëve në drejtim të Italisë, me mbështetjen e programit Zviceran Intercorporation është hapur kohët e fundit zyra me një ndales, ku banorët e komunës dhe emigrantët mbrënda një zyre të vetme marrin informacionet dhe kryen shërbimet që u nevojiten. Gjatë këtyre ditëve sa kanë filluar të kthehen edhe emigrantët, të cilët gjendën në vende të ndryshme të Evropës por edhe të Amerikës, edhe ato përpos kënaqësisë që ndjejnë, domethënë kur gjejnë një zyrë tillë, po ashtu edhe shërbimit shumë cilësor që përfitojnë nga kjo zyrë, nuk ngurojnë të bëjnë sugjerimet e tyre për kërkesa shtesë, për shërbime shtesë, cilat kanë nevojë dhe cilat ne po përpiqemi të modulojmë që shumë shpejt të mund t'ju realizojmë edhe këto dëshira për shërbimet më të mëdha. Kthimi i emigrantëve në vendlindje është ndruar vitet e fundit jo vetëm në një gëzim familjar, po dhe në një festë për komunitetin. Madje disa komuna dhe bashki kanë caktuar një ditë të veçantë festive, të quajtur Dita e Emigrantëve. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllum Sulo.